Jeni në kërkim të një seti të kompletuar me të gjitha gjërat që nevojiten për beben tuaj? Sapo e gjetëm, ka dhe një kuletë shumë praktike dhe interesante për të marrë me vete. Seti përmban 13 element, të gjithë të domosdoshëm dhe filloj me termometrin e ujit, i cili është në formë bretkose që është argëtues por shumë praktik. Prerësja e thonjve e dizenjuar posaçërisht për bebet e vogla, duke qenë se prerja e thonjve është një proces shumë i vështirë në muajt e parë, do t'ju vijë në ndihmë për ta bërë këtë proces sa më të lehtë. Gërshërët e rrumbullakosura shërbejnë për të njëjtën gjë, janë shumë delikate dhe në muajt e parë fare mund të përdorni gërshërët, pastaj të kaloni te prerësja e thonjve. Dhe tepricat e thoit i heqim duke i rrumbullakosur me limën e butë dhe delikate. Pinceta do t'ju lehtësojë shumë procesin e largimit të papastërtive nga hunda dhe nga goja e bebit. Kruajtëse dhëmbësh dhe pastrues gjuhe në formë gishtëze që do të jetë shumë praktike për të larguar papastërtitë nga gjuha e bebit dhe për të kruajtur mishrat e dhëmbëve. Furça e flokëve ka fije shumë të buta dhe do ta bëjë procesin e krehjes së flokëve shumë të dashur për bebin. Gjithashtu, kemi dhe krëhërin me maja të rrumbullakosura, duke qenë se skalpi i bebit është i butë dhe delikat, do ta bëjë krehjen sa më të lehtë. Pipeta është e përshkallëzuar në mililitra, do t'ju shërbejë për t'i dhënë medikamente bebit, por edhe ushqim sipas rastit. Aspiratori nazal, që është i domosdoshëm, është shumë i butë dhe i lehtë për t'u përdorur. Termometri digjital shumë i domosdoshëm dhe shumë i lehtë në përdorim sepse merrni vesh menjëherë temperaturën e bebit. Dritë LED që do të shërbejë për të parë papastërtitë e kanalit të veshit në rast se i vogli do të ketë dhimbje veshi. Lugë ushqyese e cila gjithashtu është e përshkallëzuar në mililitra, ka dhe mbajtëse dhe përdoret edhe për medikamente dhe për ushqim sipas rastit. Kuleta mbajtëse është shumë praktike sepse ka edhe një xhep të brendshëm dhe kështu do t'i merrni të gjithë elementët që ajo përmban dhe që janë të domosdoshëm kudo që ju shkoni. Kushton 18.000 lekë të vjetra dhe vjen në të dyja ngjyrat, rozë dhe blu.